Klubi i Partizanit sqaron zyrtarisht çështjen e trajneri dhe lojtarve. Kishte ditë që përfliter për një trajner të ri dhe prania e tij në ndeshjen Partizani Skënderbeu, la të kuptohej se kroati Mario Tokić do të merrte frenat e skuadrës së kuqe, aq më tepër kur ekipi humbi ndaj Korçarëve. Trajneri Clevis Dalipi në deklaratën pas ndeshjes pohonte se nëse klubi nuk kishte besim, ai do të largohej, por nuk do të ketë lëvizje në stolin e Partizanit, të paktën për momentin. Klubi i kuq ka rikonfirmuar trajnerin Clevis Dalipi dhe të gjithë grupin e lojtarëve. Me anë të një reagimi publik, klubi i Partizanit distancohet nga lajmet e rrejme për një trajner të ri, duke specifikuar se trajneri Dalipi do të vazhdojë të jetë në drejtimin e skuadrës. Ai gëzon mbështetjen e plotë të drejtuesve të klubit, sikurse edhe lojtarët. Vetë presidenti Gazmend Demi ka dhënë mbështetje të plotë trajnerit Dalipi, madje duke i konsideruar Barçaleta dhe aspak të vërteta informacionet që disa media kanë servirur për opinionin sportiv. Klubi i Partizanit i ka konsideruar tendencioze me qëllim për të destabilizuar harmoninë në skuadër dhe punën e trajnerit Dalipi në prag të ndeshjes me Skënderbeun. Partizani renditet aktualisht në vendin e 4, por shpresat për një vend në Evropë janë akoma dhe prandaj drejtuesit e klubit kanë kërkuar përqendrim maksimal në 6 ndeshjet e mbetura.